instalacioni i artistit emergent Harry Alexi është një vepër interaktive ku ftohet publiku për të përftuar një tingull të ri, një tingull i cili ka një lojë nëpërmjet video, një shkarkimi grafik që vjen nëpërmjet videos dhe harmonizimit me tingullin, i cili sjell dhe përmbyll nëpërmjet publikut një dekonstruktim të tingullit sipas përvojës dhe eksperiencës së tij. Është një vepër risi për artin pamor shqiptar, qoftë si tentative vetë artistit dhe krimtarisë së tij të re, por qoftë edhe një loje dhe një reflektimi që bëhet duke hecur paralel me të rejat nëpërmjet artit dhe shkencës që ndodhin sot në botë, ku edhe brenda një vakumi ne mund gjejmë forca shtytëse dhe lëvizëse. Pra ky artist na fut në një labirint ku shkenca është backgroundi dhe transcendenca më e rëndësishme për të përftuar pastaj atë element i cili ndodh nëpërmjet tingullit dhe nëpërmjet vibrimit. Çdo gjë në univers, nga galaktikat tek yjet, nga planetet dhe deri tek atomet, është i përbërë nga i njëjti ingredient, fije të holla vibruese energjie. Nga frekuencat e vibrimit marrin karakteristika pjesët përbërëse të atomit, siç janë masa dhe ngarkesa elektromagnetike. Ashtu si notat ndryshme muzikore me vibrimet e tyre japin melodi muzikës, ashtu edhe këto fije të holla energjie janë bërë shkas për krijimin e universit, që nga materia dhe deri tek energjia. Pra ne mund të themi, në mënyrë metaforike, se ne dhe i gjithë universi jemi një simfoni në hapësirën e pafund kozmike. Teoria e fijeve po revolucionon perceptimin ton për botën, materien dhe për universin. Pasi deri para një shekulli, materia konsideruhej e ngurtë dhe e parashikueshme. Vetëm në fillim të shekullit të 20, materia filloi të perceptohej si një grumbull thërmiesh atomike, të cilat me anë të forcës elektromagnetike nuk shpërbëheshin në ajër, por e mbanin materien solide. Ndërsa sot, teoria e fijeve na jep një perceptim të ri të qenies sonë, ku materia nuk është gjë tjetër veç se një ide, një vibrim, dhe se është e përbërë jo nga grimca, por nga valë abstrakte vibruese, nga një shpirt, nga i njëjti ingredient me të cilin është i përbërë i gjithë universi, me të gjitha dukuritë e tij, përfshirë materien, gravitetin, forcat interaktuese dhe madje vetë mendjen e Zotit.